Një autobus u rrëmbyë dhe u doq në Belfast ditë më parë ndërsa protestuesit hollën shishe me benzinë në drejtim të policisë, duke plagosur shumë prej tyre. Tensionet kaluan në dhunë ndërsa pro-britaniket shprehen zemërimin e tyre. Protesta u përqendrua përgjatë rrugës Shankill, vija ndarëse mes bashkësive kryesisht protestante të unionistëve dhe katolikëve, komunitetet nacionaliste pro-irlandeze. Kryeministri britanik Boris Johnson bëri thirrje për dialog, ndërsa udhëheqësit e qeverisë së përbashkët në Belfast e dënuan dhunën. Ashtu siç ishte e gabuar dhe e pajustifikueshme në të kaluar, ashtu është dhe sot. Vetëm përmes politikës demokratike mund të zgjidhen problemet dhe shqetësimet tona. Problemet e kanë burimin tek dalja e Britanisë nga BE-ja, duke bërë kufirin mes Irlandës së Veriut dhe Republikës së Irlandës, një kufi të jashtëm të Bashkimit Evropian. Droja ishte se vendosja një kufiri të fortë mund të provokojë kthimin e dhunës sektare. Një pjesë e marrëveshjes Brexit, që quhet Protokolli Irlandës së Veriut, përcakton që kontrolli i mallrave nga Britania në drejtim të Irlandës së Veriut do të kryhet në portet në dy anët e detit irlandez. Kjo ka krijuar një kufi real midis Britanisë kontinentale dhe Irlandës së Veriut. Kjo ka shkaktuar shqetësime, kryesisht mes unionistëve të dy krave, të cilët mendojnë se pozita e tyre në Mbretërinë e Bashkuar po cenohet. Gjithsesi mendoj se Brexit mund të minonte marrëveshjen e paqes të vitit 1998. Tensionet e Brexitit kanë përkeqësuar ndarjet sektare mes partive rivale që ndajnë pushtetin. Procesi i paqes ka nevojë për negociata dhe kujdes të vazhdueshëm si dhe kompromis. Ka shqetësime se mbase Britania dhe BE-ja menduan se bën shumë kompromise dhe kjo bë padyshim. Por ato gjithashtu duhet të zbatojnë protokollin duke patur në mendje kompromisin. Ndërsa policia ka qenë objektivi kryesor i dhunës së unionistëve, ka pasur përleshje sporadike përgjatë linjave sektare. Lehtësisht mund të shihet se gjithçka mund të përkeqësohet. Ky është qetësimi më i madh për momentin. Presidenti Joe Biden, i cili ka priardhje irlandeze, është i shqetësuar mbi ndikimin e Brexitit tek paqja në Irlandën e Veriut. Vazhdojmë të inkurajojmë BE-n dhe qeverinë e Mbretërisë së Bashkuar për të dhënë përparësi zgjidhjeve pragmatike për të mbrojtur dhe avancuar paqen e fituar me vështirësi në Irlandën e Veriut. Udhëheqësit politik në Dublin dhe Bruxelles gjithashtu kanë bërë thirrje për dialog. Çështja e kufirit irlandez dominoi negociatat e Brexitit dhe është e qartë se zgjidhja nuk është e lehtë.